vendit. Zotni, aja që lënë sa dhurat ajko me veti ta e pinja. Që ta sosin qaj? Tri. A mos njëte? Po, njëte. Ani, jep ja Blerin. Jep ja njënën, Blerin, që të shysh. Po, po, njënën e pak me të modhe, zë dhe njënën. Po, e ki pjarën parfim, ki mobiari, nuk e di që kom rena, edhe është dini dend pastrim profesional. Ja, se dhe dhe kom dhurat a bolë të. Paske shumë. Ti e vishë zë dhe një. Qike mobiari, a fekqyrin që t'ka qëllu më rena? Hajde. E qëka, ku qëfar dhurat a koa Blerin kjo që apërshet ta? Këmë me gjujt me aty me alti. A, okej. Pa me një kaka këtia se dhe dhurat a nësoj. Opa. Pas për musim. Po. Qa që i vogël, ha? Qa që, me mojt gjep, ka qëpesh. Ja, doj e frishë shtje. A, te provoj vishnja, po më i me shitu. Me shitu? Nuk ju lejohet, ha?